të kishin paracaktuar. Dhe ajo që bën në një kuptim, nëse mund përdor pak ekstrem termin fals këtë lloj mosbindjeje civile, është ajo që u reklamua fillimisht si një protestë e popullit, pra si një protestë e lirë. Kur thua një protestë e lirë, ti mendon që njerëzit do dalin vetë, kanë një agjendë të paparashikuar, pra nuk ka një orar, pra nuk është si një ftesë dasme. Fakti që nuk ju vendosën ditën podiume për të folur për qytetarëve. Po kjo thjesht ishte ajo maska e idesë që po bëjmë një protestë ndryshe nga herët e tjera. Në fund fare dhe çfarë do thonin po të bënin atë podiumin? I kanë thënë po të dëgjosh, po është po i njëjti leksik, po i njëjta mënyrë, po ajo gjurë fraktare. Dhe është të drejtën e saj politike opozitat përdor mënyrën e vetë që do t'i drejtohet njerëzve të saj. Nuk e gjykoj këtë gjë. Çështja është çfarë prodhon. Pra, ka nevojë që në fund fare ti të kesh një produkt politik. Dhe çfarë prodhoi kjo protestë djeshme? Qëndrojmë pak tek mesazhet. Pra, ideja ka mesazhe apo s'ka mesazhe? Pra, do fliste njëri apo s'do fliste njëri? Si të fliste njëri? Si mos fliste njëri? Mesazhi është i njëjtë. Pra, nuk është se prodhon një efekt ose një produkt politik që të te i kaloj garnizonin politik dhe gjithë militantët e partive të cilat ishin thirur në këtë mosbindje civile. Puna është që dje ndodhi mosbindja civile, po nuk ndodhi nga ata që ishin nisur për të bërë mosbindje civile, ndodhi nga qytetarët e Tiranës. Unë ndoqa live gjithë procesin, pra gjithë procesionin e militantëve të opozitës, dhe në një moment ata u futën në rrugët ku penetronin makinat, si që rrithë trafiku normal në kryeqytet, dhe çfarë ndodhi? Makinat u blokuan, pra nuk lëviznin, u bë një trafik i rënduar. U paralizuaj gjithë trafiku në pjesën qendrore. Kur nuk doli askush nga makinat që të solidarizohej me këta njerëz, pra ishin dy popuj të ndarë, populli opozitar dhe populli. Pra, një popull që ka një orientim të caktuar politik dhe gjithë populli pastaj, i cili kishte agjendën e vetë. Këtu duhet gjej një problem opozita për mendimin tim edhe për vëzhgimin tim të ftohtë. Pra, ata nuk po lexojnë drejt atë që duhet shkojë si mesazh. Interesant shumë këndvështrim, pra që edhe qytetarët në rrugë nuk është se ju bashkuan, është një tjetër këndvështrim. Ishte zero reagimi. Zakonisht në të tilla raste kur ka mosbindje civile, asociimi që çështja që ti ke ngritur me mua që unë nuk jam në atë moment ose për një arsye ose për 10 arsye nuk jam bashkuar dot me ty, gjendem në një rrethan momentale ku aksioni po ndodh dhe unë në atë moment e fik makinën dhe bashkoj me ty. Pra është njerëzore, është normale që të vi natyrshëm. Fakti që unë refuzua, po, shkyr në bumerang që mbasi ata mund të kenë qenë opozitar që kanë qenë bllokuar, por duke i penguar në përditshmërinë e tyre. Në këtë vend ka njerëz pak kënaqur sa të duash me qeverinë dhe qeverisjen dhe mënyrën se si qeveriset, sepse është normale që njerëzit të kenë gjithmonë pak kënaqësi ose të kërkojnë më shumë dhe kanë gjithë drejtën e Zotit që të kërkojnë shërbime më të mira, taksa më të ulta, shkolla, shëndetësi, gjithçka më të mirë. Kjo është e drejtë natyrore e çdo njeriu, e çdo populli, e çdo komuniteti. Fakti që nuk asociohet problemi me popullin tjetër, pra nuk duhet t'i vendos që këta ishin socialist apo ishin, nuk e di, social-demokrat. Me qytetarët, ata cilët pra fakti që një grup politik nuk asocion dot ose nuk e përcjell dot mesazhin tek pjesa tjetër, ky është dhe ngërçi i vërtet që ata kanë në raport me të vërtetën. Pra, a e justifikon qëllimi, misionin? Një. A kemi një disrakordancë midis qëllimit që ka ky grupim politik, militantët e tij dhe populli, pjesa tjetër e popullit? Unë mendoj që ka një disrakordancë. Pse? Këta ngrihen dhe thonë lironi Berishën. Berisha është futur vetë në arrest.